kryetari I kuvendit, kabinet qeveritarit, nderuam deputet, qytetarët e Kosovës. Kam dy pyetje për kryeministrin. E para është, a je I rekrutuar prej shërbimeve serbe gjatë kohës sa je mbajtur në burg? Pra, a mban Serbia diçka mbi ty me cilën të mban peng sot e kësaj dite? Pra, a është më rrezik Kosova prej teje, si I rekrutuar nga shërbimet serbe gjatë qëndrimit të në burg, apo nga qytetarët që janë detyruar me majt pushkën dorë me luftu për lirinë e vendit? Dush deklarohesh një herë se çarkullojnë gjatë këto? Edhe nga deklarimet e tjera apo Haradinaj e lutem kujdes fjalorin parlamentar. Bëhesh peng I shërbimeve serbe. E dyta është kur shkon në Bruksel tregon atë lutem çka po I sjell Kosovës. Pra pyetja e dytë çka po I sjell Kosovës nga shkumet në Bruksel. Faleminderit.